Vazhdo me recetën e dytë, i kemi sjell produktet në banakun ton, kemi patate, kemi karota, speca të kuq, speca jeshil, pomodorini, një qep, dafin, krip, piper të zi, hudhra dhe mish. Bëjmë një gjell të tillë ose një gatim që ka edhe mishin, edhe patatet, edhe specat. Ju duhet për familjen normale, prej 4 antarësh, 700 gram mish, vici, 2 qep mesatare, 2 karota, 3 speca, 200 gram domate qershin. Patate 500 gram, patate të vogla, 2 gjethe dafin, 700 ml ujë, gjithmonë ujë të nxehtë, dhe jo ujë të ftohtë që të mos marrë e gatimit, 4 thelpinj hudhër, 3 lugë gjelle vaj ulliri, 1 lugë gjelle gjalp, 2 lugë gjelle majdanos i grirë, krip, piper dhe rigon. Pra, në sasinë e yndyrës kemi zgjedhur që një mas të jetë gjalp. Nga 4 lugë yndyrë, vaj ulliri që do të ketë ky gatim, 1 lugë yndyrë për çdo person, njërën prej këtyre për masave do ta shtojmë me gjalp. Edhe për t'i dhënë shije dhe aromë. Direkt. Fillojmë me qepën, si gjithmonë, të gririmët. Largoj dhe marr. Shikon, për të ta shoh që ndihmuar tani procesin e të tjetrën që të pret më shumë. Edhe këtë e bën ti po. Normalisht në prerjet e thikave, 2 anësoret, nuk e çojmë kështu sepse do nëtojmë tehun e thikës, sepse nuk janë gjithmonë në shtëpi burrat. E kapim kryq dhe ja. Dhe do kemi normalisht një preje akoma dhe më të mirë pa dëmtuar. E ndihmoj, e preu? Pa tjetër sepse këtu është delli, shiko? Dhe dellin, shiko? E heqim. Por, pjesat e mishit, ne na duhet kënë dellin, viamin, kockën, sepse i japin shije akoma dhe më tepër. Varet në çfarë pjesë ja, vetëm tek këtu ndesh sikletin. Unë do t'i ruaj të gjitha këto pjesët sepse më duhet. Edhe flasim mua më duhet shija. Eq edhe një pjesë tjetër sepse dua të gatuaj në varësi të masës që kam. Shtoj yndyrën. Marr mielin ku e lam ne? E kam unë këtu. Ja. E përthith mirë lëngjet, nuk ngjit mishi, kjo pudrosja, pra ne do t'i shkundim pak nga sasia, do të marri aq sa çdo vetë copa, aq sa që nevojitet, aq sa i mban në sipërfaqe, një pudrosje lehtë, e mban mishin të butë. Edhe kur bëhet fjalë për lidhje të gatimit, pastaj e lidh edhe më mirë duke e trashur pak më tepër lëngun. E lë duke i vendosur kapakun. Sigurisht tani që do merremi me perimet. Kemi patatet vendosura në ujë, kemi specat, karotat dhe domatinat, domatet e vogla, domatet qershi. Bëhet një ngjell në fund, një ngjell me ngjyra, themi ne. Për momentin që kam miell, nuk e kap me lugën e drurit.
Shtoj pakës ujë. Po do pak ujë, nëse të duhet ke dhe ujën e bimbe aromatike këtu. Ujën e bimbe aromatike e shtoj Për të zjerë, okej. Në fund, tani i shtojmë vetëm sa të zbutet pak. po. Mos skuqet. Sa t'ja marrim pak mendjen. Shtoj karota sepse janë ndërperimet e forta. I duhet më tepër kohë. E shikoni që mielin e kam lënë, ë? Se kjo tani mas ka nevojë të qëndrojë, të zbutet, ne o ta presim dhe kemi kohën tonë të shkëputjes së publicitetit dhe bëhet tamam siç duhet. Ndërkohë i kemi gati perimet e tjera, i presim dhe ato në copza dhe ja shtojmë në pjesën tjetër. Pra do t'i presim të gjitha perimet në kubik, si patatet, si specat, karotat. E dini shumë mirë që për të pasur një rezultat të mirë të fika, sepse gjithmonë ne na krijon probleme, ngjitja e fikës me pataten, i japim një lyerje me vaj. E vajisim, domethënë. Edhe ja. Sa më të vogla të jenë kubikët, aq më mirë sepse gatimi është më i shpejtë. Unë do ta pres sa që kam kubikët e mishit. Po edhe të mishit, karotave, karoti shtuam. E shikoni që e kemi më të kollajt. Po fillimisht do të presim qepën edhe karotën, më pas do t'ja shtojmë këto perimet e tjera. Patjetër. Mirë se erdhët në pjesën e fundit të hapësirës tonë të gatimit në Rezediell. Dhe kemi nisur me një tavë të shishme, të shpejt, me djath me spinaq. Dhe tani po përgatisim një gjell me mish me perime me patate, me karota, me speca të kuq, jeshil, gjithmonë kur përdorim specin në gatim, mirë është që t'i zgjedhim të paktën 2 ngjyrat e kryesore të specit që ne i gjejmë kollaj. Mori kohën e dur qepa, mishi, karota, kemi shtuar dhe pataten, këtu e lam ndërprerjen. Tani shtojmë specat. Specin. Dafin. Piper. Do të shtoj një thelpi hudhër siç është me lëvozhg. Speci në fund fare. Prandaj dhe e tham, kubikët duhet të jenë njësoj si të patates. Edhe kam domatina, pomodor, si të doni ju. Speci nuk duhet të jetë i zjerë shumë. Qita aldent. Të ndihet në Shtoj shije. masën e domates edhe i largoj. Do të largoj qepën që kam këtu, edhe kemi gati edhe tavën. Qa po bëhet tu na njoftoj fura tani që na njoftoj. Përfundoj koha dhe është patjetër alarmi që koha ka përfunduar për pjekjen e tavës, më ta shihni, po na la Albana pak që ta shohni. Ja, patjetër që ju lë. Lupsin e. Kalojmë tani te? Atëre kalojmë direkt te supa. Supa. Okej, pra përfunduam edhe me gjellën me mish me patate, me speca, me karota. Do ta lëmë të zjej avash. Kjo është shumë e rëndësishme, të zjej në temperaturë të ngadaltë. Ose në të kundërt, që unë mos të heq vëmendjen fare, ta vendosësh në furrë. E vendosim, po e lëm direkt një herë këtu. E lëre aty që të... Bravo, që t'jemi... Edhe furra të vetë pastrohet me aromat e tavës së parë.